Mujt me dal keq, unë e kum dal, jom kon e sinqert tash jam budallicun që dal jom e sinqert, Jo. e ti tërkush na rren krejt Jo, pra, na me kon me thon, po mi- bravo. po Puna Mendimi im, jote ajo. mendimi im, Ajo puna jote. Ku hyn këtu? A dele Mendimi im i sinqerte. sinqert është që i takonte, po them, i takonte Gretës që vjen nga jashtë të jap informacionin. Ti thot, ne të dyja vajzë duhet i themi të gjithëve që jemi Por nuk kështu. jepte dot Sepse- informacion Jo për veç Lulin. Të Gretës, gjë- jo veç të Gretës, se ti gjithë prap prap pe mbron një gjë që nuk është për të mbrojtë. Po, është më shumë, më dëgjoj Nuk mua, është që po. kanë myt njerëz, ama nuk është për të mbrojtë, se nuk u kallzoj O zemër, sinqert, dëgjoj. as njëna as tjetra. Ata bëj një shembull, pse sepse rren mendoj është, kështu, një sekond. O tjetër gjë, është i noti jote pse rren. Edhe ti e tregu sinqert, është duan me majt për vetë, ato nuk duan me tregu. Ideja Po, është dun pse ku mujt kanë me fut majt për vete informacion. dhe mos me kallzu, o Dakor, Vlori. pse ka fut informacion për mirin mrena? Jo, priti sekond, se Sepse informacion ky ka kuptu lojën e vet. Kjo është e gjitha. Ajo ka fut informacion mos Jo, u merr me mirin, jo, sa i për poshtë. mendimin tem, për mendimin Fjalë tem. aty. Ajo s'e ka thënë trosh, po e ka thënë larg e larg largova Po tashi, mirin. po një sekond tani. Ky mesazhi merret kështu si ja thot ajo? Apo merret e Që, kundërta? Miri po mendon që Sa është e ti kundërt. gjeti? Ashtu siç thot ajo në rastin e saj. Ashtu është. Okej, qofim. ti do të Iku kundërtën. kjo. Tani të bëj një Si situatë e merr, paralele. pastaj pjesa tjetër është A të bëj një situatë